Ajo që është e njoftur dhe e përhapur në vendet tona, në vendet islame, është edhe ajo se duhet një diçka tjetër, ma shumë ose sikur Allahu Azza wa Jall. Duhet diçka, dikush, qoftë njëri, qoftë grua, qoftë post, qoftë ligj, duhet ma shumë se Zoti ose sikur Allahu Azza wa Jall. Dhe ato që tash e dën, i jep për parësi urdhrave të ti, ati personi, tasoj grue, urdhrave të ati ligji, i jep për parësi dhe i dënë ma shumë se së urdhrave të Zotit. Dhe ndalesa që ti ban aj person, aj post, aj ligj, dhe më ndalesa të atyre i jep për parësi ma shumë se ndalesave të Zotit, urdhrave të ti, dhe ndalesave të tyre i jep për parësi ma shumë se urdhrave dhe ndalesave të Zotit. Ando që kje, vallohi ndodh plet. Dhe kjo është e përhapur shumë, po është pak se më shef, nashta nuk e din krejt, vetëm se është shumë e përhapur që kjo në mesin tun, e Allahu Azza wa Jall, na ka bon me shenë që kjo është shirkë. Allahu thët në Kur'an suratul Baqara, wa minan nasi men yattakhidhu min dunillahi andada, yuhibbunahum ka hubbillah. Ho për njerëzve, që morin në Zot na pos Allahut, që ata i dojnë, sikur Allahun Azza wa Jall. I dashurojnë, nëse i dojnë, sikur Allahun Azza wa Jall. Allahu që ka i tha, andada, ju tha shirk, ju tha puta, pra nëse dikusht, qoftë njeri, qoftë nëse i ndonë e i gruës me mona e burë qashtu, ose në e burë me mona e gruë qashtu, ose njoni e dëni vendin e tishëm, postin e tishëm, pozitin e tishëm, dhe ligjin e tishëm, që s'janë të Zotit, i dënë ma shumë se Allahun, edhe ose si Allahun, dhe jep për parësi, dhe jep për parësi urdhrave të ti, ma shumë se urnave të Zotit, dhe ndalesave të ti, ma shumë se ndalesave të Zotit, si kur që me bom, me thonë në njone, kur fatë të në grua kështu, kur të jetet aja që të bane, edhe nësë është në kundështim e ligjin e Zotit, e këtu kry, aja po e të jetë ashtë gruja, që ashtu që për dënë, e thënë ligjin e Zotit. Veç se më aqu që jefin në vendë, asoj që aj po e dënë, pra që kje logaritet shirkë, logaritet shirkë i madhë, dhe që kjo është dolje për i dinit. Allahu na ruaj për kësaj.